Duke marrë në konsiderat konfliktin Partinë Demokratike me Zotit Basha dhe Berisha, a mendoni se po lëvizin balanca dhe brenda gjykatës kushtetuese në disfavorin tuaj, duke qenë kështu zero, zero çështje për presidentin e Republikës në gjykatë kushtetuese dhe kudo. Zero, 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 zero. Ata që duan të spostojnë vëmendjet nga problemet tjera, jo. Problemi Shqipëri është vota e lirë. A do e njeni vendimin e kushtetuses nëse është për shkarkimin tuaj? Të jeni të sigurt që Ilir Meta nuk ka ndërmend që për karriken e presidentit të thras popullin shqiptar, jo. Ama për të mbrojtë votën e lirë. Për të zbarë dhe në fund të afera kriminale. Qindra milion eurosh. Se këto janë problemi kryesor. Ato që ndodhin të selia, ato janë përpjekje të stisura, të mirë organizuara, për të shmangur vëmendjen nga vjedhja, grabitja që për ndodhë popullit Shqipërisë, edhe nga ta 500.000 shqiptarë të rinj që kanë ikur, të arsimuar, edhe gjithë ata tjerë që duan të ikin. Kështu që asnjë shqetësim për atë çështje. Ka gjykatë kushtetuese në Shqipëri, është çështja e saj, bëj punën e saj dhe unë s'dua të merrem më me këtë çështje. Ka gjykata europiane, s'ka si problem. Në qofë se do kështë thënë gjykata që dekretet e prezident ishën antikushtetuese, do shkorim në gjykatat europiane. Jo thjesht dhe vetëm për të mbrojtur qytetarët shqiptar, po për të mbrojtur dhe qytetarët europian, sepse një akt i tillë mund të kthehet një precedent dhe ka konvente europiane të drejtat njeriut, etj. Etj. Gjykata në zgjodhjet pozicion është çështje e saj, po unë s'mund të rri apo për të thënë dursi. Probleme shumë të mëdha janë ndryruar 3-4 herë. E ku diun, qytete të tjera të mëdha e të rëndësishme të Shqipërisë me probleme, nuk mund të rri indiferent. Cristiano Omeri, Klan News. Zoti president, thatë se do të vendosni pas përfundimit të mandatit, se ku do të pozicionoheni. Doja të dija... Mos kini me rakë se 30, 40, 50 vitet ashme këtu më keni.